Karigenzit është faqja premiera e cilës sot do të shfaqet në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Kjo është premiera e tretë e këtij institucioni për këtë vit. Për të biseduar rreth kësaj shfaqje, kemi ftuar regjisorin dhe autorin e kësaj shfaqje Sokol Plakolli. Mirëserdhë zotri Plakolli. Mirësgjeta. Ju jeni autor dhe regjisor i kësaj shfaqje. Mund të na tregoni fillimisht çfarë është tema e kësaj shfaqje? Shfaqja Karigenzit, gjykimi i botës së përtejme, trajton figurën e diktatorit, në raport me figurat eminente botërore dhe në raport me nënën. Personazhi i nënës është vënë përballë diktatorit si figurë unike. Ky personazh fillon me nënën Plak, nënën kosovare, e cila dominon mbi gjitha figurat botërore dhe arrin ta nxjerrë nga neglizhenca ignorante diktatorin dhe ta kthej deri te tentativa e tij për të vrarë nënën. Tentativa për të vrarë nënën kosovare e sjell nënën vdekje. Nëna vdekje e bart situatën e shfaqjes nga bota reale në botën e përtejme. Figura e parë me cilën ballafaqohet diktatori në botën e përtejme është nëna biologjike, e cila e akuzon diktatorin për vrasjen e vëllezërve dhe motrave të saj. Këtu edhe fillon konflikti kryesor mbi cilën është ndërtuar shfaqja. Nana e tij është një këngëtare e famshme e cila ka zbavitur oficerët e lartë të ushtrisë të shtetit të diktatorit dhe me secilin nga oficerët ka lindur nga një fëmijë të paligjshëm. Një ndërta është edhe vetë diktatori. Ajo akuzon diktatorin se në jetën e kësaj bote ai ka vrarë vëllezërit e motrat e tij pa e ditur. Konflikti vjen e gërshetohet gjithmonë më shumë kur diktatori ballafaqohet me nanën Plak, me korin e nanave, të cilat e akuzojnë ata në mënyrë generale për vrasjen e figurës së nanës, për vrasjen e epitetit të nanës, që është bartëse e mirësisë në këtë botë dhe në botën tjetër. Si thatë dhe ju, pra kjo shfaqje kalon në botën e përtejme, pra nuk është më realitet. A mendoni që pikërisht kjo pikë do ta bëjë më interesante këtë shfaqje për publikun? Në fakt, shfaqja fillon me protestën e nanave për lirimin e diktatorit në pamundësi të gjykimit të tij. Gjithmonë gjatë gjithë shfaqjes ngjarja realizohet në mënyrë reale. Por imagjinata jonë ka kaluar në botën e përtejme dhe në pamundësi që ta gjykojmë diktatorin në këtë botë, ne e gjykojmë atë duke shkarkuar mbledhjen dhe gjitha ato ngarkesa që i ka sjellur mbi njerëzimin në botën e përtejme në mënyrë imaginative. Edhe pse ngjarja zhvillohet në botën e përtejme, gjatë gjithë shfaqjes situatat janë reale, por kalimi i situatave nga njëra situatë në tjetrën është absurde. Ajo është një gërshetim reales me absurdën. Një pjesë e tekstit që më pëlqej shumë ishte: nëse lëndon një nën, ti lënduar nënat e gjithë botës. Në fakt, të gjithë njerëzit janë vëllezër. Dhe ky duhet të jetë mesazhi, mënyra jetesës së njerëzve. Por fatkeqësisht shumë shpesh ne bëhemi armiqtë njëri tjetrit dhe harrojmë misionin për cilin jemi krijuar. Në këtë kontekst duhet të them se paralelet kryesore të shfaqjes të rriqen nga librat e shenjtë në këtë kohë kur bota është ngulfatur nga diktatorët, sepse edhe pse në botë flitet shumë për demokracinë, diktatorët janë evident anëkënd botës. Dhe mendoj se mesazhet që jep shfaqja, të cilat nuk janë të pakta, janë mjaft aktuale. Një ndërto është po lëndoj një nën, ke lënduar nënat e gjithë botës. Në këtë rast gjeneralizohet figura e nënës si bartëse e misionit, i cili sjell lindje dhe sjell vazhdimsinë e jetës në tokë. Në krye të gjitha figurave të nënave botërore është vendosur nëna kosovare, e cila me epitetin e saj dhe me karakteristikat e saj që janë shumë të rralla, ka ditur të ruaj kodin gjenetik të kombit të saj. Në këtë kontest thuhet edhe në platformën regjisoriale, por edhe në vetë tekstin, se nëna kosovare është ajo e cila e ruajti kombin ton, edhe pse armiqët arritën disa herë të thyjnë territorit e shtetit ton, ata asnjëherë nuk arritën të thyjnë celulën e shtetit që është familja. Për këtë arsye ne mbetëm një komb unik dhe vazhdojmë të jemi të tillë. Pjesë e kësaj shfaqje është edhe aktori i njohur Enver Petroci. A mund të na tregoni pak për rolin e tij në këtë shfaqje? Në fakt, e gjithë shfaqja është e ndërtuar mbi rolin e diktatorit,
i cili gërshetohet me nënën. Profesori im shumë i nderuar, mjeshtri i madh i skenës Enver Petrovci, na ka bërë një nderë se ka pranuar të jetë bashkëpunëtor në realizimin e kësaj shfaqje. Jo vetëm në aspektin e ndërtimit të rolit, por edhe në gjithë procedurën e realizimit të shfaqjes. Ka qenë një proces i punës mjaft i ngushtë, jemi ndëgjuar shumë mirë, prandaj edhe e them plot kuptimin e fjalës se e kemi pas shumë të lehtë të vijmë deri te marrëveshjet mbi të cilat e kemi ndërtuar shfaqjen. Ne kemi lexuar bashkë tekstin dhe kemi arritur në përfundim se duhet të realizojmë këtë shfaqje jo vetëm për publikun kosovar, por për publikun e gjerë botror. Cili është ekipi tjetër, duke përfshirë muzikën, skenografët? Për posë profesorit Enver, është angazhuar edhe aktori Albina Muçaj, Osmani, një aktore e re mjaft e talentuar, e cila bartë personajin e nënës në tri linja. Pastaj është angazhuar edhe kori solistëve të akademisë dhe studentë. Ja, se quajtur kori nënave. Në fakt, kë kor është bartur nga kori Shkabat, i cili është themeluar në vitin 2013, por është plotësuar me studentët e akademisë të cilat janë përzgjedhur në bazë të fizionomive të tyre, të cilat përfaqësojnë karakteristikat e femrës shqiptare. Ekipi është plotësuar edhe me antarë të tjerë, një ndërta është profesor doktor Nebi Islami, i cili ka dhe një vështrim për tekstin dramaturgjik, nga këndvështrimi dramaturgjik. Pastaj asistentja Leonora Rugova, efektet muzikore i ka realizuar Hekuran Krasniqi. Nora Qereti si kostumografe, një ndihmës mjaftë të madhe për realizimin e kësaj shfaqje ka dhënë edhe mjeshtri i ndriçimit Aslan Hyseni, që është veteran i teatrit, na ka ndihmuar mjaft veçanërisht në kohën e fundit. Është një ekip shumë i gjerë i njerëzve të cilët kanë kontribuar në realizimin e kësaj shfaqje, miq të mi, të cilët më kanë mbështetur në procesin e punës. Dhe fatmirësisht kemi arritur deri afër premierës, e cila është sonte, si një lindje e re e kësaj shfaqje. Po sa kanë gjatë përgatitjet rreth kësaj shfaqje? Nëse duhet të jem real, duhet të them se këtë tekst e kam shkruar në vitin 2005. Dhe prej atëherë unë jam në proces të ndërtimit të kësaj shfaqje. Në vitin 2010 e kam publikuar në konkursin Katerina Josipi dhe fatmirësisht vitin e kaluar, dhe si vjet, u dha rasti që ky tekst të realizohet në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Nuk më kujtohet sakt kur i kemi filluar provat, por e di që ka qenë një proces jo i ngutshëm i realizimit të shfaqjes, për arsye se secila situatë mund të trajtohet jo vetëm në një formë, por në disa forma. Prandaj kemi pas mjaft kohë, kemi dhënë vetes mjaft kohë që të zgjedhim formën më të mirë të realizimit të situatave si një tërsi e plotë shfaqjes. Ndoshta kemi punuar më tepër se disa muaj. Dhe për fund, cilat kanë qenë ato vështirësitë që jeni ndeshur gjatë përgatitjes së kësaj shfaqje? Siç e kuptuam, njëra ndërto ishte mos ngrohja e teatrit. Fatkeqësisht Kosova po kalon nëpër disa faza jo dash të këndshme. Këto fakte ndikojnë edhe në mbarvajtjen e jetës në teatr. Ka mungesë të ngrohjes, ka mungesë të kushteve të vëlletshme për realizimin e një projekti teatror siç është ky projekt, por e rëndësishme është se ne ja kemi dalë të realizojmë këtë shfaqje, e cila do të jetë premier sonte, do të jetë repriza e parë nesër. Pastaj do të jemi me 17 shkurt në Teatrin e Qytetit të Prizrenit, do ta japim atje shfaqjen për nderit të pavarësisë së Kosovës dhe dikon me 27 dhe 28 do të jemi në Gjakov. Me sa di janë dhe disa repriza brenda Teatrit Kombëtar të Kosovës gjatë këtij muaj, por datat nuk më kujtohen. Me siguri që po punoj, do të nuk do të ndaleni për kundër vështirësive që i hasni. Fatmirësisht, ky projekt, do të thotë, ky tekst është certifikuar në United National World Theatre, dhe është pranuar si një tekst i cili do të konkurrojë në konkurse dramaturgjike botërore. Kemi marrë lajm se do të futet në konkurrencë për çmimin UNESCO. Është një çmim që jepet për paç. UNESCO nuk e di saktë si quhet ajo, por kemi marrë një email i cili tregon se ky tekst do të jetë në konkurrencë për atë çmim. Sukses atëherë. Faleminderit. Edhe sonte në premier. Faleminderit shumë që ishit këtu për gjitha këto informacione.